Dekada e pare e Kroacis në bashkimin e Europian nuk ishte një sukses, por as një dështim dhe unë do të angazhohen personalisht kundër transformimit e unionit në një federat. Kështu ka deklaruar presidenti i Kroacis Zoran Milanoviqë, vendi i të cilit do të shënoj korriku në ardhshëm 10 vitet e para në B.E. të përforcuara këtë vit me aderimi në zonat euro dhe shengen. Milanovic ka theksuar se është kunder gjdo ideje për një shtet federal, pasi nuk dëshiron një qendër të jashtë me pushteti. Gjithashtu, financimet që vinë nga bashkimi evropian janë aqë të vakta, sa që nuk mund të bësh shumë, përveç ngritjes së ndo një qendre inovacionin, ndo një ure, apo një kazern për zjarë fiksit, gjëra që i shot gjdo javë jashtë zagrebit por kjo në fund të fundit nuk është diçka e keqe, ka thënë Milanović. Presidenti ka kritikuar edhe Motei Bën, duke thënë se si institucionet e tij tregojnë një mungesë të theksuar demokracie dhe përgjegjshmërie dhe ka ngritur akuza ndaj kreut të diplomacisë, Joseph Borrell. Borrell është i përfshirë në aq shumë skandale saqë nuk do të ishte as ministër në qeverinë time, sikurse nuk do të ishte as Ursula von der Leyen, ka thënë Milanović. Ai ka shtuar Motei se Kroacia ka qëndruar për shumë vite në dhomën e pritjes të BE-s, por jo ndërtoa gjatë sa vendet e Balkanit përëndimor, këtë politikë të Bruxellit a i ka cilësuar abuzuese dhe të papërgjejshme nda i këtyre shteteve. Presidenti ka përmendur edhe vizitën e muaj të kaluar të presidentit francez e Macron në Pekin, që ka zemëruar disa le atë përëndimor në veçanti Washingtonin. Besoj se Macron kishtë të drejt kur foli për një autonomi më të madhe të bëhes, për momentin e konsideroj atë liderin evropian më të ekulibruar, më të arsueshëm dhe më të fuqishëm, ka shtuar Milanoviqë.